Skënderbeu do të përballet sot në takimin e parë të raundit të tretë kualifikues të UEFA Champions League kundër kazakëve të Shakhtar Karaganda. Një mision i vështirë por jo i pamundur për kampionët e Shqipërisë, të cilët vijnë pas një kualifikimi historik ndaj azerëve të Neftçi Baku. Ndërkohë edhe kundështari i paraqitet i vështirë pasi ka arritur të eliminojë një nga skuadrat që merrte pjesë rregullisht vitet e fundit në fazën e grupeve, Bate Borisov, duke e mundur dy herë me të njëjtin rezultat 1-0. Takimi i parë do të luhet në kryeqytetin kazak të Astanas në orën 15. Tekniku Mirel Josa mendohet vendos në fush një skuadër me tipare mbrojtëse ashtu si në Baku dy javë më parë me Shej në port. Në mbrojtje Ademir Gvozdenović, Radas dhe Arapi, ndërsa përpara tyre do të jetë regjizori Shkëmbi, ndihmuar nga krahët nga Ole Lesi dhe Lilaj. Vendin e Gilman Ligës do ta zërë Tomić, ndërsa në krahun e majt Sefa. I vetëm në sulm në një skem 4-1-4-1 do të jetë kroati Pejić. Në rast se kualifikohen atre lojtarëve, u është premtuar dy fishi premios me Neftçi nga presidenca korçare, pra një shumë prej 200.000 euro. Edhe pse drejtuesit, por edhe futbolistët e skuadrës nga Kazakistani, mendojnë se shanset për kualifikim i kanë të dyja skuadrat barabarta. Nuk mendojnë kështu shoqërinë ndërkombëtare të Basteve, cilat favorizojnë qartë Shakhtar Karaganda. Një fitore kazakëve kuotohet me koeficientin 1.53, ndërsa ajo e korçarëve 6.25.